Ministre, zbatoje ligjin, meri masat me ato tax forca që kam dëgjuar ki fol, nuk të zgjidhin problem as ato, po del prio dhe hec aty në tax forcave. Sa ministrët, sa këshillat e ministrëve i kishe formuar, me asnjë këshilla nuk o zgjidh asnjëherë. E kemi mësuar nga politika dhe praktika që Churchilli në një farë kohë kishte thënë, kur nuk doni me zgjidh probleme, formoni këshilla. Kështu që këto këshilla që i ki formu nuk janë për me zgjidh problem. Prandaj, zgjidhja e problemit fillon vetëve tju drejt për drejt me angazhimin e jo me këshilla. Zbatoje ligjin, i ki zgjidh gjitha problemet. Faleminderit. Po, i nderuar deputet, ne kemi bërë ligjet. I kemi rishqyrtuar me vite dhe kemi humbur shumë kohë duke u arsyetuar se ne po i rishqyrtojmë e po i rishqyrtojmë e po i rishkruajmë. Sot më nuk kemi kohë të eksperimentojmë me ligjet. Mendoj që i kemi ligjet, korniza ligjore për mjedisin në 85% është optimalisht e mundshme të funksionoj. Këto probleme ekzistojnë. Ajrin nuk e kemi të ndotur tash. Nuk është këto 3 ditë kiameti i botës që u bën në Prishtinë. Ajri ka qenë edhe vitin e kaluar, edhe tjetrin vit, edhe tjetrin vit. Ajri i ndotur është prej pas luftës, nga cilësia e naftës, jo nga thëngjili i kekut.